Mos hesht, Flori, ngri zërin, thot peshit. Po jam, mam. Peshit e ti disi janë melankolik, nuk e ka për mua. Mirë, kemi marrë kështu parashikimin e yjeve, por ajo çfarë është po kaq e rëndësishme për ne, është edhe parashikimi i motit, sidomos duke patur parasysh ato çfarë ka ndodhur ditën e djeshme, ku fenomenet çuditshme të natyrës kanë prekur dhe vendin ton, por detajet të tjera do të na i shpjegoj Rezi Xhakollari. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesim, Matita, mirëmëngjesi Flori, mirëmëngjesi për gjithë teleshikuesit. Në këtë mëngjes, për t'i formuar si do të vijojë në kushtet atmosferike, pasi është përfshirë dje pjesa e juglindjes së vendit tonë dhe jugu i vendit, ashtu që kemi theksuar nga këto stuhit të cilat kanë shkaktuar dhe problematika, ka pasi dhe një viktim për shkak të problematikës që është krijuar, por edhe Italia tashmë është përfshirë nga rrymë ajrore shumë të ftohta, cilat këto pritën të jenë ditën e premte në vendin tonë dhe do të kemi fenomene të forta dhe rënje të temperaturave, por të mbetemi tek dita e sotme, duke analizuar dhe situatën e kontinentit të vjetë evropian. Vion të mbetet prezent i nxehti nga Afrika, dhe pse tashmi ka, mund ta quajmë, ka orët e numëruar, pasi do të ndryshojnë kushtet, pritet një masë ajrore shumë e ftohtë nga Europa veriore, do të zbresë drejt rajoneve tona dhe në ditë kryesisht gjatë të ditëve në vijim dhe në ditën e premte, do të kemi ndryshimet e kushteve atmosferike. Por edhe sot do të kemi një ditë nxehtë, ka nisur mëngjesi i kthjellët dhe prani të pakta të mjegullës dhe vranësirave janë në relievet malor. Gjatë ditës sot zona perëndimore do të mbetet me kthjellime dhe vranësira mesatare, por sërish sot mbetet zonat e Alpeve dhe Verilindja. Në orët më të nxehta të mesditës do të kemi zhvillime të vranësirave të pasuara nga rreshtje shiu dhe stuhi dhe rrebeshe, të cilat mbeten klasike në këtë lloj situate për shkak të kontrastit të fort të masave ajrore. Por sot do të kemi një rritje tjetër të temperaturave krahasuar me ditën e djeshme, mund ta quajmë ditën më të nxehtë të javës, parashikohet të arrijen vlerat e mesditës në zonat malore 32 deri në 37 gradë në zonën e Kuksit, ndërsa në bregdet e zonës qendrore 37 gradë do të jetë zona e Durrësit, deri në 39 gradë parashikohet të jetë zona qendrore, kryeqyteti, qyteti Beratit, Elbasanit, pasi do të zgjerohet jovatra e masës ajrore të nxehtë në zonën qendrore. Sa Kosova vijon të mbetet me një mot më të paqëndrueshëm, mëngjesi është i kthjellët dhe pjesa e parë e ditës do të mbetet me kthjellime me diell, por gjatë ditës edhe në mesditë do të përfshihet e gjithë Kosova nga rreshtje shiu dhe stuhi. Temperaturat e mëngjesit janë regjistruar deri në 18 gradë, gjatë ditës edhe pse do të ketë pranitë rreshjeve mbetet i nxehtë saria edhe në Kosovë prezant, duke mbajtur vlera deri në 34-35 gradë. Ndërsa nga dita e mërkurë do të filloj të kemi tërheqjen e këtyre masave të nxehta, pra dobësimin e masave të nxehta. Pjesa e parë e ditës do të jetë me kthjellime, por nga nesër do të kemi më tepër pranitë rreshjeve të shiut, cila do të jenë me intensitet deri në mesatar përgjatë gjithë verilindjes, pjesërisht dhe në zonat kodrinore në zonën qendrore. Jugu i vendit dhe zona qendrore do të mbetet me kthjellime dhe me vranësira. Nga nesër do të fillojë dhe rënja graduale temperaturave të mesditës, kryesisht në zonat veriore më tepër, por edhe zona qendrore do të jetë me një rënje me 2-3 gradë, por sërish duhet ta theksoj pjesa e zonës perëndimore do të mbetet me vlera deri në 35-36 gradë, ndërsa në veri 29 maksimumi 32 gradë do ndjehet më tepër rënja me 3-4 gradë. Siç e theksova, do të jetë premtja dhe fundjava dhe do të kemi një 10 ditësh me mot më të freskët dhe me temperatura më të ulta. Më në fund Rezi, fal Zotit, do të ndryshoj ndoshta për mirë, të shohim se si do. Pa patjetër që për shkakton dhe problematika, por duhen këto reshje dhe ky freskimi, pasi prej ditës le të themi është një temperatura ekstremisht e lartë që po marrim prej ditës. Faleminderit Rezi për gjitha detajet që ke ndarë me ne. E tani, Flori, ka ardhur momenti edhe për gjithë shikuesit dhe dëgjuesit e Radio Tirana 1 të informohen nëpërmjet një bloku informativ të ngjarjeve nga vendi, rajoni dhe bota.